Policia e Tiranës ka proceduar penalisht disa artist pas protestës së zhvilluar pas ditën e djeshme për shembjen e teatrit kombëtar. Uniformat blu raportojnë se kanë nisur procedimin për artistët Robert Budina, Neritan Liçaj, Adriana Kalaja, Artan Manushaqa, Arkimet Lushaj, njohur edhe si Stresi. Sipas policisë, këta artist kanë marrë pjesë në protestën e palishme duke kundërshtuar punonjësit e rendit publik, prishur qetësinë dhe penguar qarkullimin e mjeteve në rrugë. Më herët efektivët arrestuan edhe Arben Qyranin sepse sipas tyre ka hedhur sende e lëndë piroteknike në drejtim të turmës, duke u rrezikuar jetën personave të pranishëm.